qytetarë të nderuar të Bojanovcit dhe të Luginës së Preshevës, të nderuara subjekte politike dhe apolitike, veteran të luftës dhe ish luftar të QMB-s, të nderuar familjar të ndërshmorëve, e nderuar dhe shumë respektuara familja Qazini. Sot me rastin e 100 vjetorit, po i tregojmë tër botës dhe tër shqiptarisë se ne jemi pjesë pandashme e këtij trungu. Dhe në këtë rast kemi zhvilluar një aktivitet për të bërë muzeun kushtuar jetës dhe veprës komandant Pleshit, heroi të kombit, arkitektit të paqes, artistit të dramës së vërtetë të këtyre trojeve. Unë nuk të da zgjas shumë, por vetë do të flasin fotot dhe dëshmit, inventarin me të cilin është shërbier komandanti, dhe besoj se do t'ju kthej në kujtimet e para 12 viteve para rëmjes së tij. Ftoj që në hapjen solemne një përfaqësues nga klubi futbollistik Tanosi, OVL-n dhe përfaqësues e familjarit të dëshmorit Ivan Qazimit. Une nga këtu shfrytëzoj rastin t'i falenderoj sinqerisht nga zemra bashkëpunimin shumë të mirë që kemi pasur me klubin futbollistik Tanosi, OVL-n sidomos, dhe të gjithë njerëzit që ja dëshën të mirën dhe suksesin kësaj pune. Ftoj pra edhe njerë që solenisht të hapim këtë muzej. Mirë vas. Thank you.